Egla Ceno as që krasohet me Luizin dhe Kjarën, eksperti hedh poshtë të gjitha deklaratat e dhëna deri më tani që Egla Ceno ka rëmbyer vendin e parë Juldedës. Kjo gjë absolutisht nuk është e vërtetë dhe dihet fakti se Luiz Dilli ka qenë një ndër personazhet më ikon të mediave shqiptare pasi videot e tij numërojnë klikimet pafundme në kohën kur ai ishte pjesë e Big Brotherit të tij. Gjithashtu ajo çfarë vjet re është fakti se Luiz Dilli ka gjithashtu në rritet e sociale një numër goxhat madh ndjekësish dhe eksperti i tij ka treguar se ai vazhdon ende të ketë rekorde shikueshmërie në krahasim me aktoren Egla Ceno, gjë që e bën atë pa diskutim personazhin më hit dhe më ikonik të Big Brother të ndonjëherë të gjitha sezoneve.